Që marrë ke vetë lusha për qësi shanjerin e modë, më zhok kalakurve, që u ke adresin, tjetin, e më shëndim tiktok atë u matë me amele e gjvishin që do shkenjë do blinë, do thera, do vras, më qësi shanë modën, më zhash përbol. E din që ku jam mërë birë kurve, mërë klysh putonit, më ta shisha, ta shisha gjinis të kalareja puton, më qësi shanë modën, mërë misliman kurve, më të shim, o shpem turgut, e din që ku jetoj, e frik me dhash përbol që i frikacakot shkarta shanë modën, numërin e kejnë zekrat e orë, kejnë numërin hapun, mërë birë kurve, më ta shisha, ta shisha, Shisha sali lushen e ta shisha shpresa lushen O besim, o mashkull kurve që rëp të shpish pata hap trunin Pata hap krynin si bostan se lo O bir kurve, te din që ku jam Ma që të mba gam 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 të shkoja vrasher me ardh A më në rrët, ma që mba gam gam Me rrët ledion musharakun me vedi Atë pastrushin e bojet bujshve E që ka lo brek e shora apem burg Që u kalip e bëthën përgajive O bir kurve, që ja u shkardhaj motën Jo hapi krynin si bostan Që jeni frikacak, jeni kurva, o besim Qisha familjen ta shifsha Se e din si ku jam Qisha motën më zhash përbol Do plenjen të të përit më Qisha fisin ta shifsha O bir kurve që Thejë nuk jam stresi Se të moram telefon në dy numra E të këm dalë në TikTok live O bir kurve të këm Po dil Më se të fshasi si struci Buri del më fush valikardit Ta qisha motën ta shifsha Se s'kini kam e shku pa këllu për durt mije Po ta thot Luis Morko Prej kam e ti t'lirës Rëpti shkardhefra ta shifsha fisin Ty e kërë vjen mrapa ty e besim